Je e dashura e vllait të Selin. Vllait të Selin. Vllait të Selin. Ndroj maskën tjetër. Do të dëgjoj një herë për gjë nominimin dhe më pas do të largohem nga shtëpia sepse jo. Ata nuk më përkasin fare, po fare. Nuk lëvizi një qepik në momentin që kunata vet tha do le lojën. Aman, kunata, mirë. Jeta nuk po komentonte, e gjithë shtëpia më kthye mua dhe thash super, çfarë kisha menduar unë që do ndodhte, ndodhi. Unë e kum dal, jam kon e sinqert tash jam budallicën që dalje me sinqert, Jo. e tjetër kush na rren krejt Jo, duhet na me kon me thon, po bravo. Takonte Gretës që vjen nga jashtë të japi informacionin. Për mendimin tim i dul fytyra Selinës. Nëse ajo do kishte ndonjë farë sikleti, aty do ishte shtangur dhe nuk do kishte parë duke buzëqeshur me të gjithë që po, jam e dashur e vëllai. Kemi mashtru gjithë, kemi mashtru mish i po, fiks. Më thoj kush me apo tallin këto me ne. Nuk e kuptoj pse u revoltun kaq shumë, se si ishe një sekret shteti. Pse ka ardhur ajo këtu? Ti marrë fitoren kunatës. Selin del në prime javë për javë. Ajo me çfarë do vi në prime? Duke na gatune? Që do të t'japë sinjal që është okej dhe ne hajde flasim dhe ta tregojmë të gjën, kishte shku për mua. Po. Mua zgjidha Kristi dhe ngela. Tani këto sulme për çfarë vinë? Vinë se do të marrë vëmendjen, vinë se do të japi informacion, vinë që mu të ngrej mu, se Gjitha. Miri u pre, Miri ti iku fytyra fare. Të njëjtën lojë ka Greta. Unë mendoj që ndoshta dhe mundi zëri do t'i zëri vendin Selinit i groposi komplet lojën. Kam ardhur për ta mbrojtur Selinën. Unë zgjodha Kristin për strategjitë e mia që asnjë këtu si din. Unë ty do të nominoj siç do nominoj tjerë. Do të Super. Nuk do të shpëtoj ta dish këtë gjë si ti me mua. Njeriu i rënë në grack në këtë mes isha unë, sepse unë isha këtu. Nuk e dija nëse Greta ishte ende me vllain tim. Kjo situatë nuk më përkiste mua fare dhe unë kam dalë keq, po kështu është e vërteta. Jo, nuk- Po unë tani du Tash po thotë fitoj ti, për vete, s'du bravo, fitoj Selina. Bravo, këtu, këtu mri. Bravo. Atëherë kur vjen për fitoren tënde, qa ke që i hedh kunja asaj, që hik nga ky, hik nga kjo, hik bëj këtë. Do isha mund të ishte strategji time, do e di. Selinit i vjen keq për vllajin, kurse Gretës për çfarë për këtë i vi keq? Për motrën e të dashurit. Në qoftë se ajo do të vazhdojë, të rrit, flej, bëj çfarë të ditë, mua nuk më hyn punë fare. Zero. Kam ardhur për karrierën time, edhe ti s'ke goj, ti s'ke goj. Ke ardhur mashtruesin në shpinën e Selinit, duke përdor Selinin. Dhe Gretës i kam thënë, nuk je person real, për mua nuk je i vërtet. Greta ka ardhur pikërisht kunatës. Po pra nuk e interesonte as nga ana njerëzore ta merrte një moment dhe ti thoshte ti s'ke për dal, do rish këtu me mua. Ajo thotë unë po luaj dhe po luaj lojën time. Do thotë ka dhe ajo strategji kundër të Selinit. Bravo. S'ke pse futesh, ma futu më të gjashta, në punë tate. Si u fus këti, ma marrësh mua çmimin, brenda për brenda? Edhe për çfarë? Do më sulojnë mua, se këtë do sulojnë. Po kuptoj që për lojë ajo bën gjithçka. Edhe për t'i prishur lojën kunatës Selin, kurse Selin nuk po e bën këtë në krahun kundër, sepse është më njerëzore. Por ajo mund të bëj garë me mua, unë garë me atë nuk bëj. Më pafshim, kaq ishte. Për mendimin tim do ishte më korrekte të vite Greta dhe t'ja thoshte banorëve, sepse fundja unë e kam vlla.